Kryekontrollori i Shtetit Mustafa Kërçuku ka deklaruar në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë se buxheti i Shtetit për vitin 2000 ka pësuar 9.4 miliard lekë humbje. Në 1.4 miliard lekë llogariten shpërdorimet në dieta dhe shpërblime, ndërsa 8 miliard lekë janë shpenzuar në mënyrë të pajustifikueshme. Raporti Kontrollit të Lartë të Shtetit do të bëhet objekt debati në seancën e nesërme plenare. Në abuzime financiare janë përfshirë pothuajse të gjitha ministrit dhe institucionet shtetërore.